11 plak, do të të kanë qenë. Për grandin, asë edhe njëherë s'kemi bisedu. To mjetë janë për shefin e AKP-s. A nuk moj asë se me thonë që dy në asanëm ka kërku dhe për detë tolla jo, jo. Vrasin e kanë bo vetë vrasje. Përfundimin jashtë më dhe e kanë me vetë vrasje. Zona Express sjell pjesën e dytë të dokumentarit 11 thikat, të dielën ora 20:45 në televizionin Dukagjini.